E mirë këtu e rësërish në program, e mua në studio është bashkuar Etleva Adelia, autore e emisionit Gjera Tona këtu në ABC News. Etleva, mirë mbrëma, faleminderit që je në ora e fundit. Etleva, së fundimin SPAK ka kryer një operacion ku ka goditur grupe të rrezikshme kriminale, por kush janë vëllezrit Çopja dhe çfarë përfaqësojnë ata në fakt në botën e krimit? Në fakt, operacioni fundit ishte me 30 urdhër arresta, dolën në skenë vëllezrit Çopja. Nuk është se nuk ishin emra që ne nuk i kishim dëgjuar, por nuk është se ishin ndeshur shpesh ashtu si me personazhe të tjerë që vinë nga Elbasani. Dyshohet, të paktën nga dhëna që ka siguruar SPAK dhe BKH-ja deri tani, që bëhet fjalë për një organizatë kriminale shumë të fuqishme që çarkullon miliona euro, që në fakt e ka nisur aktivitetin shumë herët dhe është një nga më të rrezikshme që operon një vetëm brënda, por kryesisht kote e fundit të jashtë Shqipërisë. Janë tre vlezër, konkretisht njërë nga persona që është padhën kërkim është Hajdar Bako, ose Çopja, që është vllai i madhë. Ndërkohë që rolin kryesor në këto grup, dhe më vlezërish, por që kishin dhe lidhe me personat të tjerë nga Elbasani dhe më gjërë, e ka Franc Çopja, që është një personaj që ndoshta ne e kemi hasur më shpesh, edhe për faktin që ishte njeri u i parë që u ekstradua nga Emiratet e Bashkuara Arabe drejt Belgjikës. Mos gaboj, në fund të vitit kaluar, u krye ekstradimi ti nga Emiratet e Bashkuara për një vrasje që kishte ndodhur në Belgjikë dhe bëhet fjalë për një shtetas shqiptar që ai kishte konflikt me grupi i tyre, grupi Çopja, kishte përplasje për çështje droge, prishje pazarësh droga. Dhe ai aktualisht ndodhet atje, nuk ka nisur ende gjykimi, por që ndodhet në Burg në Belgjikë. Në Franc Çopja. Po vëllezrit e tjerë ku ndodhen? Ata në Shqipëri nuk janë? Jo, ka të dhëna që ndodhen në Dubai. Kanë pasur aktivitet edhe në Marok, të paktën nga të dhëna që ka deri tani edhe që ka ndalë edhe nga dëshmia që ka dhënë në rivali tyre, le themi, Erjon Alibej, i cili tashmë është kthyer në një të penduar bashkë me Nureddin Dumanin. Dhe Erjon Alibej ka folur, ka dhënë dëshminë e tij edhe para prokurorëve belgë që kanë mbritur në Shqipëri për llogari të hetimeve që po zhvillohen atje. Dhe ai, po themi, ka zbërthyer në një farë forme aktivitetin e vëllezërve Çopja, që ndoshta pak tjerë njihnin, ashtu si që njef Alibej. Po, por qëfar përmban tjetër dosja e SPAK për vëllezërit Çopja? Qëfar pasurish u janë sekuestruar? Nga verifikime që janë bërë deri tani dhe të paktën nga zyrtarisht, si që thuhet edhe nga SPAK, bëhet fjalë për pasuri që arrin në vlerën e 1 milion eurove deri tani të identifikuar brenda territorit të Shqipërisë, që bëhet fjalë kryesisht për ndërtesa, objekte biznesi, godina banimi, vila, apartamente në zonat ndryshme si në Tiranë, Elbasan, në Durrës, por pjesën më të madhe të bizneseve dhe të pasurisë të tyre, që llogaritet të paktën jo zyrtarisht, dyshohet të jetë rreth 200 milion euro, e kanë jashtë Shqipërisë. Kanë investuar në Dubai, në Marok, në biznese dhe në apartamenta, dhe në vëndet të ndryshme të Bashkimit Evropian, ku e kishin shtrirë aktivitetin e tyre së fundin. Por, qëfar vrasjesh kanë kryer vëllezrit Çopja, dhe qëfar përplasjesh në fakt kanë patur ata me bandat e tjera? Në fakt, deri tani, të paktën si që njofton edhe SPAK, kur dha njoftimin për operacionin, rezultatet e operacionit të fundit, numërohen 4 vrasje që të jenë urdhëruar nga vëllezrit Çopja, kryer nga personat të tjerë madje këtu dhe në skenë prapë, dhe rishpallet në kërkim edhe Talo Çela, që deri tani kishim harruar disi, pavarësisht se ai vazhdon të jetë person kërkim dhe nuk dihet asgjë rreth as rreth fatit të ti. Bëhet fjalë për një vrasje të tre fishë që ka ndodhur edhe shkaktoj edhe për plasjen e madhe, le të themi që më pas filluan eliminime dhe ndodhën shumë vrasje në Elbasan. Në vitin në 2018 ndodhi vrasja tre fishë ku vra vllai Erjon Alibej dhe kunati ti bashkë me një shtetas turk, që ndodhe edhe në sy të familjarve dhe kjo duket... Vitin 2019, duket se ka ndodhur... 2018, ka ndodhur në Bradashesh, dhe pas saj akuzohen dhe për një vrasje tjetër, që
që luan në drejtim të dy vlezërve, njëri u plagos dhe tjetri humbi jetën, Klevin Baho dhe Aldo Baho, ndërkohë akuzohen edhe për vrasjen e Andi Zërbyfit dhe për vrasjen e Klevis Kaplanit, që ishte edhe miku i Mervin Dumanit. Nuk janë vrasje që i ka dëshmuar në dëshmi e tij dhe i ka rrëfyer i pembulluar i Mervin Dumanit. Gjithashtu edhe për dy lëra të tjera vrasje të letra ndendativ, dhe ajo që bie sy është prapë të del në skenë edhe gabimet e mëdha që ndodhin në Rinas, që edhe për këtë dyshohet që janë ata. Lidhesh kanë vëllezërit Çopja me grabitjen e parave në Rinas? Në fakt kjo është pjesa një që po saktësohet gjatë fazës hetimore, por që dyshohet të jenë një pjesë organizimi për kësaj grabitje, do më nëjo shumë zyrtarisht nuk më rrëshkurë se sa ishte, bëjë fjallë për dhe 8 milion euro, por që më bjede dhe më shumë se kash. Dhe humbja e këtyre parave shkaktoi edhe shumë ditim alëndon, si përse u thashë një pjesë e parave ishin zhdukur, nuk dhjetë se ku ndodheshin, dhe për zhdukin e këtyre parave ndodhen disa përplasje që shkaktuan në rrështë vrarë, nga i vitë nga rritë 2019 në vazhdi. Por, Edleva, a kanë mundur vëllezërit Çopja që të korruptojnë gjyqtarë apo policë? Në operacionin SPAK, në mënë pjesë personat dhe shuhet të ruan dhe ndodhet me ma sigurie, është edhe një gjyqtarë, ish gjyqtarë mësat e Elbasanit, dhe kjo dhe të shumë, dhe të shumë, mund tjetë kjo, mund tjetë edhe të tjerë, mund tjetë në pjesë nga strukturat e prokurorisë, të policisë, të gjyqësorit. Fakti që dërëm sot, ata e këshin dalë, pavarësisht se aktivitetit tyre të paktën, si pas pak daton që në vitin 2006, që ka njësur me trafikun e drogës, do të thotë që kam pasur pa tjetër që mund kënë pasur bashkëpunëtor dhe korruptuar gjyqtar apo prokuror. Në Elbasan do të edhe më tej. Tërko, të këtë gjatë operacionit, plumbi i R2 është bërë i mundur edhe arrestimi Arben Lanqes në Kosovë, një tjetër pjestar i grupit Çopjave, i cili dyshohet apo ishte vrasës me pages i këti grupi. Por, si u bëhe mundur arrestimi ti dhe në qëfar një gjarje është kriminale është përfshirë Arben Lanqe? A i, si që the dhe ti, të dyshohet e një vrasës me pages, që punon të për logarit të vlezërve Çopja, ishte pjesë e listës prej 30 personave për cilët u firmosur dhe arrestin nga SPAK-u. Me anë shkëmbimit informacionit u arrit që të identifikohet vendodhja e ti në Kosovë dhe ekstradimi me anën me palën kosovarë bërë shumë shpejt dhe u arrit të sile, por që konkretisht po verifikohet në gjitha këto ngjarje për të cilat dyshohet t'jen urdhërues vëllezërit Çopja. Do me thënë në 4 vrasjet dhe në 2 tentativa tjera vrasjesh. Por që konkretisht, besoj do flitë më vonë edhe pasi të plëcohet edhe me dëshmi, pasi enda nuk ka një version të sakë, sepse nuk personat e arrestuar nuk është se kanë dhënë një shpjegim lidhe me akuza që janë ngritur ndaj tyre. Ka dyshime se Arben Lam që mund tjetë pikërish vrasi i vëllajt të Erjon Alibej? Këtë vetë Erjon Alibej nuk është se e ka përmëndur konkretisht këtë person, dhe më dhe na i flet me emra konkret, akuzon drejt për drejt vëllezërit Çopja, madje pavarësisht se ata u dyshua për zhduken një sasi e kokainet që tishte motivi i vrasjes e ti, një sasi rreth 50 kg kokain në Angli, që dyshohet ishte zhdukur dhe për këtë vëllezërit Çopja akuzonin vëllajnë. Vetë Erjon Alibej e hedh diku më përpara këtë motivin e ngjarjes, duke pretenduar që bëhet fjalë për një borxh që vllai i tij ja kishte dhënë armishëve të vëllezërve Çopja dhe këtu kishte nisur krizja mes tyre. Ishte një ngjarje tani me emra konkret nuk është se u i kujtoj konkretisht, por është një ngjarje një plagosje trefishe që ka ndodhur në Elbasan, që kishin pasur një përplasje më përpara për çështje prishje pazaresh. Dhe është tentuar vrasja e tyre, por që ka shpëtuar të tra. Por, çfar lidhje kishin vëllezërit Çopja me bandat të tjera kriminale në Shqipëri? Tani, ne kemi parë të paktën nga dosjet e fundi që kanë dalë në skenë nga zbërthimi bisedave në Sky e në Kroçat, kemi parë që bandat kriminale, bandat grupet
ose organizata, sepse në fakt e kalojnë këtë term, janë më të fuqishme se kaq. Pavarësisht se ishin armiqë njëri tjetrin, sërish bashkëpunonin. Bashkëpunonin dhe krijonin alianca për interesat përbashkëta, për armiqësitë përbashkëta që mund kishin, apo thjesht për të fuqizuar dhe për të vazhduar. Vëllezrit Çopja ishin pjesëtar të një aliance të tillë. Deri tani ata rezultojnë që kanë atë strukturën e vetë, që janë në shumë të fuqishëm në atë që kanë ngritur vetë, dhe nuk është se kanë pasur në një aliancë konkrete me grupe apo struktura të posaçme që kanë operuar në vendet tjera, pavarësisht se kanë pasur personazhe nga qytetet ndryshme të vendit që kanë qenë pjesë e kësaj strukture, si vrasës me pagesë apo persona që i kanë ndihmuar me logjistikë, me mjete, me armë dhe me objekte që mund të kenë shërbyer për kryerjen e krimeve. Nureddin Dumani ishte një i paguar për vrasje nga vëllezri Çopja. Nureddin Dumani në dëshminë e tij ka dhënë një variant që i janë ofruar para për të kryer vrasje për llogaritë tyre, por ai pretendon se ka refuzuar. Dhe kjo duhet parë pastaj se si nga ballavazhimi me dëshmitë të tjera, nëse sa e vërtet mund të jetë. Ka dhënë argument Nureddin Dumani se pse ka refuzuar që ai pretendon se në këtë pjesë ishte ai futur dhe Talo Çela, për cilën ai kishte një përplasje, cilën e ka deklaruar dhe e ka shpjeguar më vonë, dhe për këtë arsye, duke qenë se ishte Talo Çela pjesë e strukturës së tyre, ai ka refuzuar dhe nuk ka pranuar që të marrë 300.000 euro, kaq paktën deklaronte ai. Gjithmonë Talo Çela është një personazh që del në çdo ngjarje të bandave kriminale, por a dihet diçka për fatin e tij? Siç e thash edhe në fillim, konkretisht nuk ka një informacion të sakt se ku mund të jetë vendi fundi që është parë. Ka pasur disa tentativa, disa informacione që i kanë ardhur policisë për vendodhjen e tij, por pas verifikimeve kanë rezultuar të pasakta, ose dyshohet ke ndalë ashtu gjatë rrugës dhe mund të kenë shëndet sakta dhe ai është informuar momentin e fundit, por që deri në këto momente nuk ka të dhëna për vendodhjen e saktë të tij. Ndërkohë, Lev, një ekstradimi nga Belgjika i Leonard Dukës ka qenë një tjetër ngjarje për gjatë ditëve që ne kemi lënë pas. Ai ka dalë para gjykatës dhe nuk ka pranuar të flasë. Përse akuzohet në fakt Leonard Duka dhe a ka lidhje ai me zhdukjen e Vis Martinaj? Leonard Duka fillimisht ka qenë i shpallur në kërkim për vrasjen e Santiago Malkos, një nga organizatorët e vrasjes së Santiago Malkos, që ishte njeriu i Ervis Martinaj, që dyshohet të ketë shkaktuar pastaj edhe ngjarje të tjera. Siç ishte pengmarrja e babait të vëllezërve Duka. Po, ajo ishte një ngjarje për cilën ata justifikuan veprimin që bën më vonë, domethënë akuzonin Santiago Malkon që e kishte rrëmbyer babain e tyre dhe kjo ishte arsyeja pse ndodhi ngjarja. Jo, domethënë në biseda që janë zhvilluar në Sky, jo zyrtarisht ata nuk kanë folur kurrë, ashtu siç ishte edhe rasti tani që Leonard Duka u ekstradua dhe nuk ka pranuar të jap shpjegime. Ishte e pritshme në fakt, sepse ishte një, domethënë Leonard Duka dhe Ervis Martina e kanë pasur një misi, që ne e kemi thënë, e kemi trajtuar edhe në emisionin Gjërat Tona vazhdimisht zanafillën e historisë të tyre, ku u nisi dhe ku u prish si marrëdhënie dhe ku u prishën bizneset e tyre. Që fillimisht kanë pasur lërat e fatit dhe më vonë u kthyen në armiqtë të përbetuar sa kërkonin vrasjen e njëri tjetrit me çdo kusht. Në zhdukjen e Ervis Martinaj të paktën siç del në dosje, mund të ketë pasur gisht Leonard Duka, mund të ketë pasur gisht personazhe të tjerë, që mund të jetë Durim Bami në këtë mes, ose persona të tjerë që janë shpallur në kërkim, por nuk janë ballafaquar ende me drejtësinë. Nëse Leonard Duka do flasë, kjo mbetet për të parë në vazhdim, por është një nga ato personazhe që sigurisht e synojnë, që është një personazh kryesor. Çfarë mendoni se mund të sjellë ekstradimi i tij nga Belgjika në Shqipëri? Mund të jetë Leonard Duka një i penduar i drejtësisë, duke patur parasysh që Nureddin Dumani është bërë një i penduar i drejtësisë, gjithashtu dhe Eriona Libeaj, personazhe të tillë që nuk mendoheshin se mund të bëhet. Leonard Duka nuk është
kjo kategori, le të themi që ishte niveli zbatues, le të themi që Nordin Domani ka pranuar që ishte një vrasës me pagesë. Dhe ai ndoshta për shumë arsye të tjera pranoi për të shpëtuar ndoshta edhe kokën e tij apo për shpëtuar familjen e tij, pranoi të rrëfehej edhe të kthehej në bashkëpunëtor. Kurse Leonard Duka është disi më ndryshe, sepse kishte rol drejtues, ishte nga ata që kishte krijuar atë grupimin e vet. Synohet, sigurisht që synohet të kthehet në penduar, se sa do pranoj dhe sa, çfarë do i ofrohet, sepse vllai i tij vazhdon të jetë në kërkim, është pjesë e dosjes edhe akuzohet Erlis Duka, akuzohet për të njëjtat gjëra penale, por shumë ndodhet vllai tjetër, Erlis Duka. Po si shumica këtyre personazheve dyshohet në Dubai, por edhe mund të ketë lëvizur, nuk është çudi, po deri tani nuk dihet gjë konkrete për vendodhjen e tij. E të lev, a ka mundur spak të shkatroj klanit Duka, apo mbetet klanit Duka akoma një organizat kriminale e cila vion aktivitetin e saj edhe pas arestimit të Leonard Dukës? Leonard Duka në fakt është hera dytë që arrestohet, u arrestua dhe vitin e kaluar në Belgjik dhe u la i lirë, ndërsa këtë herë ishte edhe dosja e fundit që ishte edhe me akuza edhe më të rënda që siç duket i bindi belgët që të pranonin ekstradimin e tij dhe ai sot mbriti është në burgjet tona. Pra shkosa vllai i tij është ende i lirë, pra shkosa shumë personazhe të tjerë janë ende të lirë, do të thotë që ende nuk është shkatruar plotësisht klani dhe grupi që ata drejtonin. Por mbetet për të parë në vazhdim se sa personazhe të tjerë që kanë lidhje me ta mund të arrestohen, të paktën nga ata që janë identifikuar, pra si mund të ketë persona të tjerë që ende nuk dihen. Doja të bëja edhe një pyetje e cila më shpëtoi pak më parë, ju thatë që Franz Çopja është ka mundur të ekstradohet nga Dubai drejt Belgjikës. Si është bërë mundur kjo? Belgjika ka një marrëveshje ekstradimi me Dubai? Me sa di unë është një marrëveshje që kanë me një nga Emiratet, nuk mund të jemë është diku në kufi me Omani, nuk e di me saktësi, por jo me Dubai dhe jo me Abu Dhabin, dhe ndoshta me këtë, duke përdorur këtë kleçë që ata kanë, që të dalin një herë jashtë dhe pastaj të veprojnë nga poli. Po, mund të jetë bërë me procedurën e dëbimit, por derta një vetëm a i është, do më thënë Shqiparje. Ka gjasa që dhe Franz Çopja të ekstradohet drejt Shqipëris? Besoj a i duhet të laj hesapet që ka me drejtsin belge fillimisht, pasi për atë ka akuza konkrete dhe që janë edhe më të rënda. Pastaj, kjo është në varsi se si do vendoset mes dy vëndeve dhe kush do prevaloj në akuza. A pritet një tjetër aksion i spak i për masave të mdha, le të themi, ku ndoshta mund të ketë edhe arestime më të mëdha për goditjen e grupeve kriminale apo klaneve? Pra shko sa ne na është thënë që është vetëm një pjesë e mesajëve të shkëmbyera në Sky, që është zbërthyër dhe është shkoduar, le të themi, dhe është në duart e spak. Dhe një pjesë tjetër shumë e madhe, ende po analizohet dhe nuk janë verifikuar ende kodet, pinet e përdorura dhe që të lidhen me emra konkret personazhësh, do themi që pritet të ketë akoma edhe operacionet të tjera, personazhët të tjera, ose mund të zbardhen edhe ngjarjet të tjera që mund të jenë pa autor ndër vita. Por kjo mbetet për të parë, duke u nisur edhe nga rasti i Vlorës në fakt me arrestimin e prokurorit të Vlorës, doja ndalesh edhe këtu se edhe kjo është një operacion tjetër i ndodhur gjatë korrikut. Fakti që ai akuzohet, ka dy akuza, ka akuzën e korrupsionit aktiv dhe të korrupsionit pasiv, do të thotë që ai nuk është i korruptuar vetëm vetë, po ka korruptuar edhe kolegë të tij ose në Tiranë, në Vlorë ose në vende të tjera dhe kjo po verifikohet tashmë nga SPAK se kush janë, nuk di nëse mund të jenë identifikuar akoma, nëse janë gjyqtar, ish gjyqtar apo prokuror, ish prokuror në detyrë ose jo. Por besoj që do ketë ende punë për para SPAK-u. Dhe gjithashtu unë besoj se të gjitha këto ngjarje, por dhe ngjarje të tjera që priten të ndodhin përsa i përket grupeve kriminale, do pasqyrohen sigurisht edhe tek emisioni Gjërat Tona, apo jo? Po, patjetër. Do të thonë jemi në fazën e vlerësimit të fakteve dhe po shohim se çfarë do sjell muaj i gusht, nëse do ketë apo jo, ose dhe fillimi shtatorit. Kur fillon sezoni në ri emisioni Gjërat Tona? Në shtator.
Tleva Delia, faleminderit që ishe me mua në orë e fundit. Faleminderit dhe ju.